أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. هوجين دروار ميساد أفندي، Blerim Efendi, kryetari i Meclisit, Hoxhu Ulvi dhe hoxhallarë tjerë dhe ju vëllezër të pranishëm. Thjesht ky Meclis është nder për mua, që këtë kohë që na ka dhënë Allahu i madhërisëm, ta shfrytëzojmë për të nda këshilla prej të cilave ne do fitojmë fillimisht, pastaj edhe ju. Lutë Allahun e madhërisëm që Allahu të na jep dije të dobishme dhe vepra të mira, të na jep Allahu sinqeritet në fjalë që i themi dhe këshillat që japim. Lutë Allahun e madhëshëm që ashtu si na ka bashkuar në këtë xhami për ta kryer këtë detyrë dhe obligim dhe për të kaluar disa çaste në përmendjen e Allahut dhul xhelal dhe dërgimin e salavateve mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Allahu i madhëshëm kështu na bashkoft edhe në xhenet inshallah taala. Ne si xhallar mysafir kalimtar rasti nuk kemi mundësi mi asqaru fen ashtu si që kanë mundësi hoxhallarë që i keni këtu për çdo ditë. Pse? Se meselet e fes janë të përditshme. Brenda ditës ki nevoj për shumë herë të pyesish dhe të marrish qarime dhe udhëzime. E ne vim një herë në 5 muaj, një herë në vjetë, në 2 vjetë, edhe djetari ma i madhi botës me qenë, a i që vjen këtu, me këshilën dhe fjalimin dhe ligjatën që e manë, s'ka mundësi mi asgjith këtë dilemat, këtë problemet, mi u dhonë përgjigje për të gjitha nevoja që keni ju. Por, Zoti është përbleft që keni nda kohë dhe jemi bashkë sonte në këtë mezhlis, në këtë xhami, në xhamin e Bregut, një xhami e cila, alhamdulillah, ka luajt një rol të rëndësishëm në zhvillimin e jetës fetare këtu në qytetin tuaj. Ne si xhallar që kemi ardhur mrenda këtyre dy dekadave her pas here në këtë qytetin tuaj dhe jemi taku edhe me ju edhe me xhallarët e juaj, shpesher hamendsohemi çka të flasim para jush. Ajo që dua ta ndaj sot me ju është kuptimi i një ajetit kuranor dhe s'ka ma mirë se me jetu me Kur'an. Sa ma afer Kur'anit, aq ma afer do e kemi Kur'anin. Edhe në këtë bot, edhe në varë, por edhe kur dalim para Allahu të gjelal. Andaj porosi për rinin veçanti, gjdo ko që e keni pak ma të lirë, mëse hargjonin telefon, hargjonin Kur'an. Sepse koha që argjojmë Kur'an, ta dini është koha e fitume. Realisht, momenti që neve në shkon mendja me marë Kur'anin me lezu, dije se Allahu ka menu mirë për ty. Po, Allahu ka menu mirë për ty. Realisht, ka kaplu mshira e Zotit. Ka kaplu bekimet e tija. Vjen keqë, mu personalisht, pra që e shof me ne dhe rreth nesh, që në muslimanët e sotit nuk janë duke ja dhonë hakun Kur'anit. As me lezim të shkronjave, as me lezim të kuptimeve. Se Kur'anin, nëse e lezim Ramazan, i lezim shkronjat për sevape. Me gjithë se Kur'ani du të lezim gjatë gjithë jetës, po pas shkronjave t'i lexojmë edhe kuptimet. Edhe gjytemi në to dhe të marim mësimet dhe porosit. Në surën Bekara, Allahu subhanahu wa taala ajetin 237 është një pjesës e ajetit, do e lexojmë edhe ajetin të rësi pastaj, thotë kështu: "Wala tansaw al-fadla bainakum." Mos gaboni të haroni mirësitë e njëri tjetrit që i keni mes jush. Shifet, na
që këtë gjemat jemi këtu, se cili kontribon të tjetri për të mirën e ti. Pite Muhammedi këtu ma i vogli, e deri të Haxhiu, nështë është ma i vjetri, nuk po e di. Gjithë na kontribuim për të mirën e tjetri. Ka dyshim se imami është i pari, i cili e jep kontributin në prindë namaz, muezini i cili e thirë ezanin. Ne të gjithë që falemi këtu, se cili kontribuojmë për të mirë njëri tjetrit. Edhe deri këtu është e qartë situata. Po pse ka nevojë Allahu i madhëshëm me thonë, wala tansau al-fadla bainakum, mos i harroni të mirat mes vete. Sepse njerëzit fatkesisht habiten edhe harrojnë të kalumen. Një njeri që s'ka patur dituri, momenti që Allahu e gëzon me dituri, a i haron atë gjendje para prake, kur kishte nevoj për diturin e tjetrit. Edhe tani që ka bo dituri, nuk i shkon mendja me kujtu atë nga i cili ka mësu. Një njeri i varfur, momentin që Allahu e pasuron, i haron ata që e ka ndimu ku ka qenë i varfur. Se të ajta shka. Edhe si shkon mendja me e kujtu ata që e ka ndimu kur s'ka pasë. Një njeri me një problem. Momentin që e zgjidh problemi, e haron atë që e ka ndihmu në momentin kur ai e kishte problemin. Kështu është jeta, vëllazni. Këtë na, momentin që i kalojmë problemet, momentin që kalojmë varfrin, momentin që i kalojmë ignorancën, momentin që kalojmë do të ignorimin, që t'jemi të panjohur, e bëmi të famshëm, e bëmi të pasur, e bëmi të ditur, e bëmi të pushtetshëm, i harrojmë ata që nuk janë të këtillë. Edhe normalisht kjo është ndaluar, sepse Allahu po thotë kuran, wala tansau al-fadla bainakum, mos i harroni të mirat mes vete. Se cili për neve ndihmon. Ky ajet realisht ka ardhur në kontekst të divorcit. Qive ka të bënë për jetë shëqërore. Edhe gjemati jetën jetë shëqërore. Na imi të lidhën njëri me tjetërin si një familje. Dhe duhet të ruajmë njëri tjetërin mu ashtu si kurse ruajmë familjen tonë. Kjo zdo thot që na nuk gabojmë. Kjo zdo thot që dikush për neve nuk e të pronë. Kjo zdo thot që dikush për neve mbetet në lavdin e të kalumës. Krejtë na kemi mangësi, dikush ma pak, dikush ma shumë, ama krejtë na bashkë jemi tamam. Askush për neve vetë, letjet sa tjet i ditur, letjet sa tjet i menqur, letjet sa tjet i aft, letjet sa tjet i pasur, letjet sa tjet i pushtetshëm, vetë për sëri, nuk ka mundësi krejtë punë të mi i përkry. Pse? Pse? Për shumë argumente, e para, thëtë Allahu Dhul Gjelal, wa khuliqa al-insanu dha'ifa, njeri është i krijuar i dobët. Kapacitetet e tija, psikofizike, janë të kufizume. Skanë mundësi mi parapatë të gjitha gjërat dhe mi i shërbit të gjitha nevojat. Në prizmën e kësaj, tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ma min nebijin illa wa kane ma u havarion, gjdo pe nga merë kishtë ndihmë të artëve. Idh kare Isa ibn Emer e me lill havarine men ensari ila Allah, kale lill havarine nahnu ensaru Allah. Kur Isa a.s. i tha në zanzëve të vetë, a jeni ju ndimtarët e me për të Allahu? Ato thamë po. Dhe Isa a.s. kishtë e dikant që ndimonte, Muhammedi sallallahu a.s. kishtë e dikant që ndimonte. Musa a.s. i tha Rabbul Alemini, i tha, është du të bje ezri, tha ma shëqërë Harunin dhe më forco me te. Pse, sepse a ishte efsahu lisanin, ishte në më dhëmë ma orator se sa unë. Musa a.s. Kelimullah. Shifën e pejgamber të Allahut kanë nevoj për njerës që i ndihmojnë ata në projektin e udhëzimit të popojve tëre. Pse vlazni, se na shifën e. Nga përvoja e themi tash nga të lezumet e kemi lezun kalumen, po çdo ditë imi bind shumë let e ki me ndërtu një ndërtes. Hoxha Blerimi miret me ndërtimtari,
mundet edhe me më demantu se unë e smina me kësi punë, me thonë një vëlla fështirë është. Edhe unë e thamë, po është fështirë, ama për sëri e shumë ma letë se sa shumë do punë tjera, amigo. Zhvillimi i shoqërisë, ndryshimi i popullit, është projekti më i madh edhe më i rëndë. Shef në vlazë, dini pse? Sepse për këtë projekt, Allahu i madhëshëm i ka zgjedhë njerëzit më të mirë në historinë njerëzimit. Ato janë pejgamberët e tij. Sikur kishte qenë vetë, si kishte dhënë këtë detyrë pejgamberëve të Zotit, njerëzve më të zgjedhur. Po është më e rëndësishme dhe më e rëndë. Dhe kush e lexon historinë e pejgamberëve të Zotit me popujt e tyre, e shef. Tash për shembull, unë e ti mërzitemi nëse dikush neve s'na ndëgjon, edhe pse alhamdulillah Allahu ka shumë bereqet, na ndëgjojnë më shumë se çka e meritojmë ndoshta. Allahu na fal neve, na udhëzoft gjithve. Amë alhamdulillah xhamati do të thonë ndëgjon. Megjithatë ka pejgambert Allahut, më i ditur se na, më i aftë se na, më orator se na, më inteligjent se na, popullive se kanë dëgju. Merë Hudin, merë dhe thot Salihun, merë Nohin, merë Santush pejgamber, merë. Gjithë ata kanë kalu, jo një vjetë e dy, po dekada kanë kalu, e mos flasim për Nohin a.s. që ka kalu shekuj. Me gjithë atë, pakit se kanë pranu atë. Sot na, Allahu dhu gjelal për shkak se Islami është fe përfundimtare dhe se Islami duhet me pas taban edhe rajin në këta njerëz deri sa ndodhë kiameti, Allahu dhu gjelal me pak pun që e bënd dikush pja gjallarve ose dikush pja gjematit e jep bereqetin e vetë dhe alhamdulillah e ndëgjën, Allah, filoni ka njësë mu farë, alhamdulillah, filoni, Allah, ka njësë mu, filan vajzë, Allah, është mdu me shami, sot, para një ore e gjysëm, po më të regon në Gjermani, një hoqë, tha, Allah, Allahu Akbar, tha, se ndodhi një rast dekër ja unë e kalu me një gjemat ati i rikë ishte në rujet, edhe masi e varosën gjematin në Gostivar, tash familja në këthi përsi në Gjermani, aty e kanë punën e kanë jetën, po më thotë para një ore gjysë dy, thotë edhe vajza ati rahmet liut, edhe motrët i janë mbulu. Unë nuk zova shumë, e di pse nuk zova, se rahmet liu i cili ka shku në vorë me dashninë e ti për islamin dhe shërbimin e kësaj feje, ka vazhdu Allahu ta gëzonë edhe me kësi situata. Si, edhe na kena me vdekni të vlazik. Pra atune, dësha me njësë këtë më abet, tjesh me konë këshilë për vetën ti me dhe për ju. Na mës mi arru të mirat njëri tjetit. Edhe mi adit se cilit për nërë dhe për vlerë. Edhe me dash se cilin. Qife na jemi njerës, e ka bëjmë në fjarë, e ka bëjmë në lafë, e ka bëjmë në vendim, e ka bëjmë në mendim, e ka bëjmë në organizim. Njerës jemi. Këtë mëna me ka bu. Ama një sen dhëtë me pasë për asyshë. Kushdo që ka bon për neve, halallëk me kërku. Kushdo që ka bon për neve, nam ja bo halal, iqë për në kërku halallaj neve. Nëse jena vlazën për njëme. Nëse jena musliman hakikat. Mos me lanë shejtoni me vendosë trofull në zemrën dhe mendjen tonë. Shefe që ka thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mu thotë muslimanve në Medinë, masi muslimanët veç filluan të forcohen, u a tha kështu, ka fundi, ej se shejtanu e një bede fi gjezire të l'Arab, me këtë davet edhe me këtë ofanziv të përhapjes të të uhidit, edhe shkatrimit të idhujtaris shirkut, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tani shejtani e ka humbë shpresën se do të vjen dita që dikush në gadishën arabik ka për të adhurua në një idhull. Elhamdulillah, islami zu vend, u forcu, edhe kështu është, me gjithë se sot për shembull ka tentativat shumë ta për ta demantu islamin, për kundrazi, ta mam dikush një anonim del edhe e lufton islamin edhe tenton të demanton, del një shkencëtar, profesor universitar, a i thot, eshhedu e la ilaha illallah. Në ndodhi një vend ditë në partë Ramazanit, një pi profesor me matë mlej universitar në Amerikë, shkoj, kishte veç ishtë binde i për më bua musliman, për shkoj në Mekë edhe e shqiptoj shahadetin në Mekë. Profesor, doktor universitar i Harvardit dhe më dhonë ekspert për një
pjesë, më thonë, që ishin të rallë mjekët në atërti. Thonë, derni anonim e shani islamin, derni profesorin zëtar e pranon islamin. Për me tregu se islami ka shtratin e vetë. Ska mu largu për e këtuit, sepse është kaderi Allah, o dhujelal, islami është feje fundit dhe ka me metë. Ama onë edhe ti, dy gjerat me pasë pasë, e para sa na e shërbejmë islamin, me diturin tonë, me sinceritetin tonë, me ekonomin tonë, me fuqitit tona psikofizike, edhe dyta, sa na e ruajmë gjematin tonë, sa na e ruajmë njëri tjetërin, sa na jemi të ndishëm për mendjen dhe zemrën e njëri tjetërit. Pse? Sepse kjo që na lëndohën zemrat neve këtu, vjen një dit edhe ajo dit mu pastru, sepse nëse jemi bosh kaktar, që dikujt në zemrën një vija kemi bon kështu, e kemi grith, s'ja kemi qa zemrën, s'ja kemi bo varë, ama veç e kemi grith. Edhe e që edhe ajo grith duhet pastrohet nëse du me hinë gjennet. Po t'i kthejmë hadithit, që ka tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, walakin fit tahrishi bejnekum, shejtani ka humb shpresën se du t'adhurohet nga dhishë në arabik, ama mundohet me ju hidhru me zvete. Mundohet me ju shti ngrindje me zvete. Mundohet me ju pezmetu, me ja lëndu zemrat me zvete. Edhe, e pabe që ka tha filoni? Që ka tha? Po kështu për mirë dhe, asë ka mund si mu kuptu mire e fjallë, po ka mund si, e për pse kuptove keq? Se shejtani jëtë deshti me kuptu keq. Po fjallë e jëtë i shkëja ti. A e pabe që ka tha e për mu, pse be për ty? Po jo, ja, u nën kuptoj kësë është për mu, po ku e përmendje e vrin tanë? Asë ka. Jo, ja, unë e di. Se shejtani dënë ajë ta mendoje se e ka pasë këj për qëllim atë. E kjo është ajo lufte që e bënë shejtani, mi pezmetu zemrat e besimtarëve, edhe mi lëndu ato, edhe me e dëmtu shijen e adhurimeve tona, knasive tona. Për këtë shkak, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ditën e gjykimit, kur besimtarët do i kalojnë të gjitha stacionet një nga një, edhe stacioni i para fundi që do i kalojnë është stacioni i urës së siratit, dhe do mendojnë njerëzit se kanë shpëtu tani, do futen në xhenet, pas urës së siratit është edhe një stacion i fundit. Aty do ndalen të gjithë muslimanët, besimtarët e devotshëm, xhenet lit, edhe një stacion para se mi në xhenet. E çka do ndodhë me ta? Ja këto pesmetimet e vogla, këto grithjet e vogla të zemrave të njëri tjetit, edhe ato të qërohen. Pse? Sepse në xhenet 24 karat zemra do të me qene pastër. Nëse ka pak diçka përbërje tjetër, duhet mu pastru. Andaj tha Allahu dhe wa naza'na ma fi qulubi min ghil ikhwanan ala sururin mutaqabilin, dhe këtë ato mëri e inate e hatër mbetje që na ka ndodhë se cilit me se cilin, edhe ato të pastrohen që kur të him gjenet ma të knaqesh, për shembull ti mundet me ndodhë mua në dunjo, e shof dikan prej besimtarve, jam i idhnuar me te, e ndroj rrugën. Mund me ndodhë. E shof nuk jap selam. Ose jap selam poftoft. Ndo njën andodhë krejtve, fatkesisht. Nuk është mirë kjo, nuk banë me ndodhë, ama në ndodhë. Po në gjenet s'ka mund si me ndodhë kjo. Ti me po dikend, që është gjenet li, me gjithë se ke pasti, për shemëll, mos marveshe me ten në dynja. Kur të e shëfë që atje s'keme pas mundësi me ndje ndaj ti në veri, as bezdi, as keq ardhje, pësu takove me te. Ska mundësi. Edhe ndaj, na kemi nevojë o vlazni me imanin ton, me sinqeritetin ton, me këshillat tona, me arrit që këtu në dynjo të krijojmë një atmosferë tillë imanore, vlaznore, dashni të sinqert mes nesh. Që të arim asin niveli të knatsis
për ilë Zotit dhul gjelal, me një dashni sinqert, që të fillim të shjojmë gjenetin që në dynja. Ashtu si që kanë thonë besimtarët e devoqëm të brezave të artë e islamit. Lojale me l-muluk, wa abna e l-muluk, e ledhe të vleti nahnu fiha, le gja le duna bisujuf, si kur të adinin në mbretrit, edhe bit e tyre knacin që na e shjojmë me adhurimin e Zotit dhe me vlazin lëkin tonë, ata do mundoshin të na e rëmbejnë me shpata. Po kjo nuk merët, mrenat që kemi në gjokësin të nuk merët. Andaj, kjo ajet kuranor që me te e filluam këtë këshil tonën, ka të bënë me një prej problemeve matë mdhaje që e destabilizoj një familje dhe pastaj një shoqëri, ajo është divorci. E Allahu Dhul Gjelal për i thotë burit edhe gruës, në këtë rast, ju që i kini prish këtë mardhonjët mes jush, edhe e kini vendosë më undamë, mës me konë bashkë, thëtë Allahu Dhul Gjelal, wala ten sa ul fadla bejnukum. Mos i aronit mirat me zveti. Ani se sot e keni vendos mu do. Ama deri sot, ti ke shërbi burit tanë, oj grua, edhe o burë ti ke shërbi gryes tanë. Ani se sot me vendos mu do. Dhe, me gjithë se keni vendos mu do, mos i aronit mirat me zveti. Po na, alhamdulillah, alajna më një gjami, alajna më një gjemat, alajna më një vend. Nuk kemi nda që të zdojna me folë me njëri tjetër. Po thjesht na pezmetohet zemra, na lëndohet shpirti. Po janë të gjëra zakonshme, po na si besimtar duhet me njëherë me intervenu, me i shëru ato edhe me ndje dashnin njëri për tjetërin dhe në mënyrë automatike. Muslimant e parë o vllazni janë mundu me dhonë shembull në këtë drejtim. Mos më azon për të madhe askush askujt. Në këtë drejtim e kam përmend shumë hera dhe e përmendi vazhdimisht sepse është shembulli i njeriu më të mirë mas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në umetin islam, ai është Ebu Bekri radhiyallahu anhu. I pasur, i pushtetshëm, me ndikim i Zotit, i fuqishëm me dije, i fuqishëm me besim. Vjen situata në Medinë, mas i kanë kalu peripecit e Mekës 13 vite, edhe ato peripecit e para në Medinë, edhe vjen situata kur stabilizohet gjendja e islamit dhe muslimanëve nga dish në arabik, një njeri nga familje e ti, që në aj e manë me pare, e merë guzimin me folë keqë për bijen e vetë. Nuk e kishtë e gale pëse folë keqë për bijen e vetë, për e kishtë e gale se po fletë keqë për grunë e shokit vetë. Grune për nga merit Zotit Dhul Gjelal Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe qifënën, këtë situatë, se cili për neve, do kështë e bo sa Ebu Bekri edhe ma shumë. Bile, ka nërë kur lezim në atë që ka bo Ebu Bekri, radiallam, në duket pak pas ka bo aji. Së pas ka ragu sa duhet. Me gjitha te, aji u betu se këtë ndimat sociale që e jepte ati kushërit e ti ka për t'ja ndalë. Si mas në dëshkuse për gabimin që e bëri. Paramendoni Allahu Dhul Gjelal ka tjera parametrat të matjes, nuk matë si matim na. Edhe në surën Nur, Allahu Dhul Gjelal tha, wala je te li ulul fadli minkum vësa, të mas betohen ata të cilëve Allahu dha pasuri, se nuk kanë për të vazhdu mendimat e tyre, ndaj të afërmet e tyre. Dhe tha, wa'afu, wasfahu, ela tu hibbu e nga gëfirë Allahu lëkum. Falni, hapne një faqe të reja, nuk do një që Allahu ju e meja faqe. Shqip në kjo ajet, kure lezim na, përshka këse s'ka të bën me neve, na dhe nuk e ndim, ama ndoshta për shembull në ndonjë rast kur ndodh që unë kam ndonjë zënk me dikam prej vllaznive të mi, edhe e le dyket ajet duhet me ndi, sikur sa ajeti po flet mu. Edhe Ebu Bekri radhiyallahu anhu e ndjeu se ky ajet ka zbrit për te. Ela tuhibbu an yaghfira Allahu lakum an nuk doni që Allahu më afal juve? Ebu Bekri radhiyallahu anhu nisi me çaj dhe tha bela uhibbu an yaghfira Allahu li. Sa gjithsesi tha unë dua Allahu më afal mua. E qëka du të me bo, këjtë vendimet për aplake du të me anullu, vazhdej me të vjetërën. Nimoj alati, që ishë batimi një muaj, kështu ka thone, kështu ka bo.
vazhdo me një mu. Se fja vlazi, nisen une për vete du të me kuptu edhe ti. Kantari që i vlerëson punët tona nuk është në dunjo. Se kam asona as ti. Kantari është dorë Zotit dhe Gjellar. Feshorja. A i matë punë. Për lenja be ati. Nuk gabon. Nuk humb. Lenja ti. A i letë matë. Edhe si pas matë e stidë në të esim jetën tonë. Ma mirë ka me në dorë. Gjithë se si. Nuk do humbim. A një pse shëjtoni të veshën në përshpërit në thotë, ej, kujdes, hapi sytë, se janë të të mashtrumë. Kujdes, hapi sytë, se jetë të humbë. Kujdes se është një kurth. Kështu vjen shejtani vazhdimisht bën vezvese. Ti thuaj astaghfirullah. Ja lën dorë Allahu te xhelal. S'ka më mirë se ai që i zgjedh punët e mia. Dhe për këtë shkak shif në Allahu te xhelal ku flet për këtë rastin e divorcit thotë wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridan fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdat an nikah. Me gjithë se do më keni vendosë më nda, me falë është më mirë. Me falë është më mirë. Edhe mësë më umarë me detajet e të kalumet. Bëllë kapitullin e kalumet, ecim për para. Neve u lazni shpesher në ka bova ki një jetën e thires islame, dosjet e kaluarës me na marë ko edhe mund shumë ma shumë se sa projekte të ardhmes. Nuk është e sakt. E ka... Do më fatë këtësisht, gjithve në ka ndodhë që dosjet e të kalumes me na marë ko edhe mund shumë ma shumë se sa projekte të ardhmes. Aje ka shku, mirë, keq ka shku, është një dosje është mbyllë, pse ti ki nevoj me majtë qelë? Mbyllë, në e në raftë, me të mira dhe të qia, pa lenja Allahut. Normalisht, ma e madhe se kjo është se cili për neve, mi a falë Allahut vetë. Një dhe me ketë, e kam lezu për shumë herë, po apet e lezuve para 3-4 ditëve. Thotë Shekhu Islam Ibn Tejmije, rahimullahu ta'ala, kolos, imam i madhë, ku të bëjmë i nasi aji, me zemër. Se me dije jo se jo, po barëm me zemër. Tha, se cili, pi ulemave të kohës time, dhe muslimave të kohës time, që më ka hi në rhak, ka bo padrejtësi, ka gabun dhe i meje, ka shpiv dhe i meje, ka qenë shkak i maltretimit të më burgosis time, une tash e sa të jem gjallja për halat. Nuk e bën njeri këtë punë se është i vogël ose është i dobtë. E bën se është i madhë. Se zemrë e ti është e madhë. Imani ti është i madhë. Saj nuk e logari dunjon hiq. Si interesën, që ka me marë për dunjon hiq, sepse e shifë në lasni, krejtë na një ditë kina milion. Këtë që kemi. Edhe në vore, nuk është më rëndësi a je hoq, a je general, a je mjek, a je milioner, a je pushtetar. Të vorët, kur një farë vlerë s'ka kjo vorë? A dini që ka ka vlerë të vorët të vlazni? Edhe e kini pa gjithë, veç punë të mira që ka bo njeri ju. Veç ata. Edhe këtë njerëzit për shemë një fukara, i pa njërë, anonim. Ama e njofi një vabave, filanin se ka njërës kërkosha ma e buri i mira ka. Vashdimisht ka bo këtë punë, ka bo këtë. A ditë i milionert, 5 vete e binë të vorët. Shkanë që ka flasi për te, s'ka bo kur që. Parët i kalon të rashikimtarve, me vete s'ka bo në kur që. Këtë kina milon, famën, vjufësat, lajkat, e gjua moderne thrive të ashtë. Ska mbek vlerë të Allah, shkrijen, arzur, veqaj që është e sinqertë, po, adin. Ama përndryshe ska kina milon kejtë. E zemrat e bardha tona, zemrat e mdoja tona, dashnje e sinqertë e jona, respekti i vërtet i joni mes nesh, po, ajo ka vlerë. Ajo peshot. Ajo vlerësot. Edhe shpërblejt gjithë sese të Allahu subhanahu wa ta'ala.
Andaj tha wala tansaw al-fadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basir. Allahu hollsisht i shef ata që ju i bani. Un edhe atë që shfaqim, edhe atë që fshehim, Allahu e din, edhe e shef. Na mund të aktrojmë, o vllazin, njëri ndaj tjetrit, mund të aktrojmë. Dikush ma shumë, dikush ma pak, dikush mjeshtë, na aktrojmë. Edhe këtë jetë na e ka mësu. Kemi mendu na se këtë njerëzit janë zemër barë, dhe kena kuptu me kalim e kose, nuk e nuk ishte e vërtet. Po s'ka lidhje. Nëse ti e zemër barë, edhe tjerët që janë zemër bardhë, kjo nuk bën dëm ti hiq. A di kur bëhet dëm? Kur ti si zemër bardhë jeton me zemërzi dhe bosh edhe ti zemërzi si ata. Atër ke jetë dëmtu. Ama pse ti ke jetu në mes të zemërzive, a ke vazhdu me qenë zemër bardhë, të kur përshos ke hupë. Se kapitalja të është zemër bardhësia jote. Përdej se ata s'kan arrit me ta nxi zemrën ty, e ti me gjithë se i e mashtru, tu mendu se ata janë të mirë si ti, dhe se ke kuptu me kalim e kohë se ata nuk janë si ti, e ti ke vazhdu me qenë si në fillim, ti kur që s'ke upë. Kanë upë ata që të e pas këtë diamant afër vetës, nuk kanë reflektu. Ata kanë upë. E zi në shpesh në nëmë, të upë e se kësha ditë, sa vjetë filonim ka mashtru, unë i kam besuat. Edhe, po ti s'ke upë sen, se ti ke po, ke vepu si një musliman i mirë, që të nuk besu njerëzve. Ajë, ka vepru si njëri i ligë, që i mashton njerëzit. Ti s'ke, nuk ki nevoj asë mundi keqë. Se realisht ti ke vepru në fitrat, ashtu si du të me vepru një musliman i mirë. E jo si kurse, do më dhonë, kërkoj njerëzit. Allah i din gjitha gjërat u lozi. Ato që i fshejmë edhe ato që i shfaqim. Pra shka ka vlozi feja, është lidhja jonë me Allahun Dhul Gjelal, edhe s'është më rëndësi njerëzit si na gjykojnë neve. Për këtë shkak, vetëm te na muslimanët është një kategori që s'ka në asnjë fe tjetër, është kategoria e munafikave. Pse se ai vjen xhami i falës se ti, mirëpo mrena e ka bosh shtëpi i imanit. Edhe ti s'munësh me jetuat. Ama Allahu e din. Ai është munafiku. Ki jo besimtarin, e ki muslimanit e vëqë me kire në mes munafikun. I cili shqire si musliman, ama rarisht së është musliman. Edhe normalisht momentet e para të goditjes dhe dridjes, i den shesh ajo që e ka mrena kufri i ti edhe turprohet, si shka ndodhë me munafik të Medine. U ka dan shesh, s'kan mujt me majt më sheft vazhdimisht, vjen i dit, ndu njo. U den shesh. Se nuk është letë me majtë një fakun në zemër, do plase një ditë, pa tjetë, se jo të rëndonë zemërën edhe, do të urit, aj një faku, vjen një ditë se në duronë zemërën edhe plasë, del jashtë. Edhe merët vështë, ej, po filoni ka në konë katastrofe, në të kujtu që alamet të akvaja. Nuk mundet me në mashtru gjatë ko, ka me talë, ka me plasë. Ama e që mu më intereson është se raport jonë më Allahun është raport personalë. Edhe aty s'ka mundësia në mimë shefë Allahot kërgjë. Edhe për këtë shkak, Allahu i madrëshem, do t'i gëzohet pendimit të robit vetë shumë ma shumë, se sa vetë pëlqimit të adhuruësit. Se adhuruësit, nëse me shkaku në adhurimit, filon të ketë vetë pëlqim, edhe të kalon në mendje madhësi, atër Allahu atë e largon atë edhe adhurimin e ti. Së nuk i duhet. A këj mëkatari ka bo mëkat, e kalon mëkatin, është pëndu për mëkatin, qanë për Allah për mëkatin, këtë Allah dhëtë ti je i dashur të mëne. Se të këtë regon dopsin e vetë, natyren e vetë, edhe nevojnë e ti për Allahun dhe gjelar. Se unë o zëtë gabova, po pa ti s'muj me e tu. Kështë ti dhe thëtë, ja, unë jam i ditur, jam i zoti, unë bëj ibadete edhe qka edhe? Kujti do mja të regu vetë vetën? Allahot? Po ti së mundësh me bëj ibadet nëse Allahot nuk lejan me bëj ibadet. Ti së mundësh me bëj ibadet nëse Allahot nuk ndimon me bëj ibadet. Ti së mundësh me bëj ibadet nëse Allahot nuk shtyin dhe të ibadetit. Si me ndohë vëti? Ta ka të jata? Ja, ja. Ta ka të jatë nuk ndimon heq. Mësë me qenë Allahot që të ndimon,
ti smunësh me bo tamam ibadet Allahun as pak. Dhe për këtë shkak, do të ky njeri që i ka këtë mangësi, edhe di se ka një Zot që ia fal, ai e lut atë dhe kërkon ndihmën e tij. E nëna tjetër ky tjetri humb shumë bie nga syri i Zotit Dhul Gjelal. Edhe s'ka ku një farflere, se me ndonë madhurime, me fitu e laf, me fitu fam, me fitu dhe pushtet, kështë lasë pushtet, nuk kam qëllimin veç pushtet politike, po edhe pushtet autoritetin në gjami, dhe më dhonë, o ne jam të në matak voja. Zakonisht besimtar të vërtet, ata që u thehet e zemra, vazhdimisht para madhënisë të tij, a i gjdo ditë që ngritet ma shumë të Allahu edhe ma shumë për ullit kërshë Allahu. Edhe atë që më te bërë i duke të vetja se sa shtu bo asë gjë. Pse se Allahu meriton edhe ma shumë. Gjese si meriton edhe ma shumë. Ndidhe me këto gjera vlazën, unë e dyshe edhe një këshil të fundit me thonë, thjesht për me endimu vetë vetën edhe njëri tjetrin në këtë rrugë të davetit, që të mundohemi bashkë të shtojmë punët e mira. Duke nisë nga këtë parim, të mos harojmë të mirat e njëri tjetrit. Të ruajmë dashninë mes nesh. I jep shije imanit tonë. I jep shije lidhjeve tona. I jep knaci gjematit tonë. I jep hare aktiviteteve tona. Edhe na duket vetja sikur se na jemi sahabët e këtij vendit, ashtu sikur se sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam Mekë dhe Medinë e shërbenin Islamin, na duket neve se na jemi ata për kohën tonë, për vendin tonë. Tjetra, ta shtojmë bashkëpunimin mes nesh, konsultimin mes nesh, aty ka bereqet. Sa këtë na mundemi të ndihmojmë. Edhe nëse mundemi këtë të marrim pjesë me një punë, pse jo? Allahu ka sevabe për gjithë. Se cili le të merë pjesë punët e hejrit, punët e mira. E dini pse? Për dy arsye. E para, që me i tregu gjithve se kjo fe ka bura që ja kanë ngajle. E dyta, pjesë marja janë punët e hejrit, përveç që e qonë islamin për para, në bën neve me bereqet njëtë. Se na, për shembull, e kemi kap atë pëlhurën nga një cep me dy gishta, së është vendimtare prekja e pëlhurës me dy gishta për me majtë barën. Ajo ka mu majtë, edhe 100 tjerë janë të e majtë. Kjo që ti e majtë, se majtë, s'ka gale. Po nëse ti e vëndorën në ty me kap atë pëlhurë në cilë në shmendosë barë e islamit, ti fiton për asaj. E fiton bekimin Allahu dhe Gjelal. Andaj, Allahu i madhëshëm jo rastisht tha, wa ta'awanu ala al-birri wa taqwa. Bashkëpunoni në bamirësi dhe devotshmëri. Çel në derën, urdhoni vllazni, kush ka mendim, kush ka propozim, kush ka projekt, kush ka... I shtjellojmë, i shëshisim. Ma të mirat, i zbatojmë, insha Allahu ta'ala. Jemi njerëz, mundemi me gabu, mundemi me analizat tona me gabu, këtë është, ama dashninë nuk duhet me dëmtu. E katërta, të na intereson sinqerisht shërbimi i kësaj feje dhe thirrje e popullit ton këtë fe. O vllazni, kur folim na për thirrjen e popullit ton në Islam, pasha Allahun e madh, e kena për dy gjëra përsëri. E para për dashninë ton të madhe që kena për Allahun. E dyta për dashninë e madhe që kena për popullin ton. Na e duam popullin ton edhe nuk kemi dëshirë popullin ton me vujt as në dunjë as në ahiret. Kemi dëshirë ata me qenë të lumtur edhe në këtë dunjë, po gjithashtu të lumtur në ahiret. E kjo është përgjegjësia jonë, na që jemi në xhami, çito. Na e kena borxh me thirr babën tënd me fal namaz, nonën tënde me fal namaz, vëllahun tënd me fal namaz, motrën tënde me fal namaz, miqën tënd, tezën tënde, hallën tënde, dajën tënde, unë e kam borxh. Na e kena borxh. Sinqerisht merrem me këtë punë. Leni ashpërsin, leni përplasjen, me të butë, me të mirë. Si ai mjeku kur jep injekcionin pacientit në vështirë. Si prindi kur jep ilaçin fëmijës që nuk e don ilaçin. Me të mirë, me të butë. Qëllimi është me arrit
që ata fillojnë të adhurojnë Allahun dhul xhelal. Kjo është qëllimi. S'është më rëndësi kush ishte sebebi, më rëndësi është që të shtohet njerëz, të shtohet numri njerëzve që adhurojnë Allahun dhul xhelal dhe të fitojmë gjithë për asaj. E katërt e përmendëm t'ia falim gabimet njëri tjetrit nga e kaluara dhe të vazhdojmë me kultivim të raporteve mes nesh. Si tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Wa kunu ibadallahi ikhwana." Bëhuni o ju robët e Allahut vëllezër mes vete. Hakikat prindi me. Edhe vëllezërit mes vete kanë momente mos marrveshje, kanë mendime të ndryshme, ama vëllezën, çka themi na, s'kam kë çoj vëlla e kam. Po mira, këtë tjetrin çka e ke, ja, s'ke vëlla. Po edhe këtë ke vëlla. A dhe ke vëlla gjak, këtë ke vëlla feje. Edhe këtë dush me duru. Si vëlla unë tanë. Bile, bile, kanë herë, ju e dini shumë mirë se këtë që është me ty në gjami, kanë herë të shërben shumë, ma shumë se vëlla ujët i gjakot. Ta mbron shpinën, ma shumë se vëlla ujët i gjakot. Andaj, t'ja falim një tjetë gabimet edhe të ndërtojmë, dhe thotë vlasni lëkun tonë, se cilin nga kondi i vetë, shife, është shpesherë është sprov me pas dikant paknaqur, është sprov me gabun dhe dikujt për vlasnive tonë. Kështu këndodhë në shumë gjemate edhe në shumë vende. Fitness, sprov. Po e jona është që gjithna me kontribu për me u te i kalua të sprova. Edhe me pas raporte të sinqerta të dashnis mes neve. Dhe e fundit, ta kujtojmë vazhdimisht gjennetin e vëllazni. A din, për shembull, ti kemi hinë gjennet, nëse nuk e shef dikan për vëllazinve të në dynjo, ndoshtë e haron me angazhime që i ki. Ama ti në gjennet s'ka punkt, as i badet s'ka. A di, kur ti ishë kejt kanë me të kujtu. E tash, një vëllaz se shef, ku ashtë be filoni? Jo, valla, u bo se bep një rëdhim gjamije dhe ma e u largu këtë si shpi gjamije, pi namazi, që ishbe u largu? Po pëse s'na keni të regu? Ja, valla, që është ndodhi. Në më një zënke vogull, e pa para me ndu me bo se bep dikush me ilon edhe namazi. A pa i tjeti për shemë, valla, pëtën ndoshtë e se kalon namazin, ama se ke taku më ti. As me kërku halak për ti, as aj me kërku halak për teje. Ta shvjen puna në ahiret, tako është ti me te. Ha? Është dite e logaris. Dite e marjes hakut. Qa u bo mes nesh? Valla be, na mashtroj shejtoni. Shife, nuk e zgjedhën problemin dë njo, ka artë muna të ashtone. Me shkëmby se vapet tona. Ose zotin a bo, mos e boft, me shkëmby gjunahet tona. Pse me leju na mu taku me vlazni ton që shumicin jetës e kina pasë mirë me ta, në kësi pozicioni. Kuna do japim edhe do marim se vape, ose do japim edhe do marim gjënoha. Andë të kutim gjenetin, që t'jemi aty vlazën të vërtet, ku zë kemi në mëri edhe i nadë në jaskujt, do i pastrujem zemrat që në dy një, para se me i pastru në akhirat. Ju e dini shumë mirë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që na transmeton Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu. Me jetë se ulemat kanë thonë se në hadithin në sendin e këtij hadithi ka mohabet të ulemave hadithi sa është i saktë apo është i dobët, mirë po ulemat e kanë përmend vazhdimisht për mesazhin e madh kur ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam yatla alaikum rajulun min ahli al-jannah. Tani do e shihni njëri xhenetli. E dini hadithin tregimin. Po e në të kështë, sa unë e s'kam asë shumë namaznate, asë agjërim dite, asë sadaka tepër, sepse jam i rëndom. Ama kur bi me fletë natën, kur kujtës jam e në të keqen për muslimanve. Zemre ime është e bardhë dhe besimtarve. Tha, kjo qenka. Kemi nevoj na, do vëllazni, se cili ka nevoj vetë me vetën e vetë, nuk ka nevoj të mi dhonë briefing dikujtë, s'ka nevoj. Se cili me vetën e vetë. Se fundi, këtë këna me shkutë Allahu, vetë e vetë. Edhe dosje tona, këtë këna me qëllëna me Allahu, vetë e vetë. Edhe këtë që këna bo lajka, hile, mashtrime, këtë këna me nadarë, këna me naturpru. Këna me ullë kokën. S'këna me mujtë me folë. S'ka nevoj na me shqitë me ndikujtë. Feja është, unë edhe Zotë jemë. Unë edhe Rabbul Alemini. A i mshefët ati, diçka si mshefët.
Kime nevoj vlazina në ripërtri imanin zemrat tona? Me shtu dashin mes nesh, mi shvizu kapacitetet që i kemi. Allah i madhreshëm ju ka begatu me shumë mirësi. Elhamdulillah. Falëndërojmë Allahun mëngjesit dhe mbrëmje. Ne e dim këtë vend ku ka pasë shumë pak haxhallar. E sot Allahu ka dhonë haxhallar edhe shumë edhe të mdhej edhe të mirë, masha Allah. Sot këtë xhamia ti keni me të mushur me haxhallar, me xhamat. Është mirësi e madhe Allah. Falëndërojmë Allahun vazhdimisht. Falëndërojmë Allahun pa ndal. Janë mirësi të Zotit. Nëse falëndërojmë Allahun na i shton. Nëse i përbuzim, Allahu na i merr. Pasha Allahu në madh, këto të mira që i kemi na, edhe ju këtu në këtë qytetin të Ulqen, edhe na atje në Shkop, edhe Hoxha Ulvija në Preshevë, në Bujanovës, edhe vllazni ton në Shqipëri, edhe vllazni ton në Kosovë. Përgjithsi, elhamdulillah, kemi shumë hoxhallar, shumë aktivitete. Shpesh herë shkon mendja veç këtë gale, o Zot, mos na i merr të mira, nëse na nuk dim me të falendru sa duhet për këto që ne ke dhonë, pasha Allahun e madhë. Se shpeshe në adin, në botë rutin, në botë e zakonshme dhe harojmë me dhonë, elhamdulillah, Allah që në dhaë, nuk e kishim, nuk dishim që që të bëjmë, nuk dishim, e kina mendu, e kina analizu, e kina dishim që të bëjmë qarën, në e solda, jarëm, në e solda, elhamdulillah. Po kjo është, s'kemi që ka flasim e që ka themi, Elhamdulillah Allahut për të të mira në fillim e në barim. Elhamdulillah Allahut për të të mira me njëse e mbramje. Elhamdulillah Allahut për të të mira pa fund e pa mbarim. Se me të vërtet janë në mirësi shumë të më dhoja. Ama dhe logaria për të është e madhe. Ua dhe tës elon në jau ma idhin anin në im. Dhe jep një logari për të mirësi. Islami dhënë ti, Lazilëku dhënë ti, Gjemati dhënë ti, Gjamia dhënë ti, Dersi dhënë ti, Libri dhunti, tubimet dhunti, vizitat dhunti, këtë janë këto dhunti të Allahut. Andaj na veç për këto me thonë elhamdulillah, nga më gjithë në Romjes, mundemi me thonë mjaftë. Allah në i falë mangësit, në i bëni halal, se ndoshtë e pak e zgjatëm. Thjesht një këshilë e vogër dhe sinqert, inshallah Allah e bën kabul, e pranon për neve, e na mblon me rahmetin e ti, e na i falë mangësit e tona. E në bëmë bashkë në gjennet, inshallah, të në. Wallahu ta'ala, alam, sallahumma ala Muhammedin, wa akhiru dhawana, alhamdulillahi, rabbil alamin.